Rikthehemi në studio, miq të Mëngjesit, flasim tani për Universitetin Veror Ndërkombëtar që nis dhe ky është një lajm absolutisht shumë i mirë dhe është lajm i ditës madje. Jam këtu me prorektorin për Bashkëpunimin Ndërkombëtar në Universitetin e Prishtinës Hasan Prishtina, profesor doktor Dashamir Bërxulli. Mirëmëngjes, prof, nëse keni ardhur në studio. Faleminderit për ftesën, mirë. Ju lutem. Është edicioni 19 i Universitetit Veror, një punë e suksesshme, besoj do dalë edhe si vjet. Po patjetër, faleminderit për ftesën, për të komunikuar me juve dhe me shikuesit tuaj. Është një edicion i Universitetit Veror të Universitetit Prishtinës, i cili vjen më i madh dhe më freskët se asnjëherë tjetër. Universiteti Veror i Prishtinës është një aktivitet që organizohet menjëherë pas luftës nga Universiteti i Prishtinës dhe është ndër më të mëdhejt si aktivitet që organizohet në Universitetin e Prishtinës. Ka një pjesëmarrje të gjerë ndërkombëtare. Është një moment ku të rit mlidhen për të mësuar, për të pasur aktivitete të ndryshme. Studentët kontaktojnë me profesorët dhe kemi bashkëpunim shumë mirë edhe midis profesorëve ndërkombëtar dhe profesorëve vendor. Është një aktivitet me impakt shumë të madh në modelin e shkollave më të mira perëndimore, universitetet më të mira, e ka ruajtur këtë lloj tradite, e ka ruajtur këtë lloj freskie, e ka ruajtur këtë lloj interesimi dhe kjo është një nga arsyet sepse domethënë kemi gjithnjë më tepër aplikime si nga brenda dhe ashtu dhe jashtë për të marrë pjesë në këtë aktivitet gati 2 javor dhe mendoj një krenar që po organizojmë edhe këtë vit në mënyrë më të mirë të punshme Universitetin Veror të Prishtinës. Siç e pash edhe listën ishte goxha numër 39 shtete afërsisht do të jenë pjesë. Sakt, ashtu është. Do të jenë 39 shtete duke përfshirë profesorë dhe studentë, domethënë të cilët kanë aplikuar me interesin më të madh për të qenë pjesë e këtyre aktiviteteve. Sigurisht do ta përdorim këtë moment edhe për që njerëzit e shteteve të tjera, profesorët dhe studentët të njohin Kosovën. Ka një agjendë përveç mësimit që është të kryesori, por ka një agjendë e cila është domethënë ndërthurë elementet të kulturës, ekskursione, domethënë takime, forume, workshope, punëtori pra, pastaj ka edhe domethënë takime të ndryshme me studentëve, duke përfshirë edhe pjesën sociale që ka të bëjë me një parti të mundshme, me një ndjenjë të mundshme studentëve, të cilët janë natyrshme, sepse domethënë bëhet një kombinim shumë i mirë midis të këndshme dhe të dobishmes që eksperienca në Kosovë e profesorëve dhe studentëve, veçanërisht studentëve, të jetë e paharrueshme. Edhe ja keni marrë dorën tashmë 19 vjet, po duket që ky edicion do të jetë edhe më i veçantë. Sigurt, e vërtetë është që dorën kemi marrë, kemi një staf të zyrës punonjës kombëtare, por edhe gjithë stafin administrativ të Universitetit të Prishtinës kemi në dispozicion dhe sallat po ashtu. Falenderoj fakultetet për kasat të cilët kanë hapur domethënë dyert e veta për të pranuar studentët dhe profesorët, por e vërteta është që Kosova ndryshon dita ditës dhe ky lloj ndryshimi reflektohet edhe në edicionin e Universitetit Veror. Për shembull të vendet ku do të shkojnë të vizitojnë ose forumet e ndryshme të cilat kanë të bëjnë me temat që janë relevante për Kosovën, nuk janë tema të njëjta si para 10 viteve ose para 18 viteve, janë të ndryshme. Prandaj në këtë pikpamje duhet vazhdimisht një freskim dhe një moment i ri për të reflektuar atë çka përfaqëson Kosova dhe atë nevojë që ka Kosova. Për shembull, risi këtë vit janë 2 elemente. Elementi i parë është që do të na kemi student nga Afrika dhe nga vendet e Pacifikut me anë të një marrëveshje me Ministrinë e Jashtme. Kemi bërë një marrëveshje me Ministrinë e Jashtme për të sjellë domethënë nga vendet e Pacifikut dhe nga Afrika. Dëgjova që kërcënonin me heqjen e njohjes ndaj Kosovës? Jo, ideja... Si ishte marrëveshja pasaj me Ministrinë e Jashtme? Ideja është që Universiteti i Prishtinës është një partner shumë i besueshëm dhe kryesor në politikat e qeverisë për të zbatuar çështje të ndryshme që kanë lidhje me politika shtetërore dhe në këtë pikpamje do të jemi shumë afër tyre të ofrojmë bursa në vende ndryshme në bashkëpunim të ngushtë me ta, me selekcionim strikt patjetër të studentëve, të cilët i plotësojnë të gjitha kriteret, por një punë intensive gjatë gjithë vitit kemi mundësi të sjellim njerëz të ri dhe sigurisht që kjo do të shkojë në të mirë të shtetit Kosovës, të imazhit, të angazhimeve që ka marrë shteti Kosovës në këto shtete dhe pse jo, janë vende mike, kanë njohur pavarësinë e Kosovës dhe pse mos kemi një moment të ri. Apo jo, në diplomaci bashkëkohore besoj që secili student, secili profesor, secili person i cili viziton një vend është ambasador. Në këtë pikpamje atij vendi nga vjen, po edhe atij vendi ku shkon, sepse pas e kthehet në vendin e origjinës, vendin e vet,
dhe sigurisht që ne do të tentojmë që të bëjmë një gjë tillë, sepse kemi nevojë një shtet i vogël, duhet të shfrytëzojë të gjitha resurset e veta në funksion të asaj politike shtetërore dhe asaj njohje të cilët të njohje në botë që duhet të ketë shteti dhe kultura përkatëse. Në shka se thash, sepse këtu po vret mirë edhe roli i Universitetit Prishtinës karshi politikave që po ndodhin për vendin tonë, apo jo, gjithandej botës. Ne, po pa tjetër, do të bëjmë, do të vazhdojmë të bëjmë gjë tillë, dhe madje jo vetëm në fushën e diplomacisë, në këto fushën e arsimit, po edhe në fushë që kanë lidhje drejt për drejt me energjinë dhe me çështje të tjera. Sigurisht që kjo është çështje që nuk reflektohet drejt për drejt në ditët e Universitetit Veror Prishtinës, por në përgjithësi në koncept si menaxhment kemi një ide që të jemi partneri i shtetit të qeverisë Kosovës në plan afatgjata, meqense disponojmë me resurset, infrastrukturën, vizionin dhe energjinë në mënyrë që të shkojë përpara këto agenda. Një aspekt tjetër interesant në Universitetin Veror Prishtinës këtë vit është rritja e numrit të kurseve të ofruara. Zakonisht janë ofruar 3-14 kurse, domethënë në vit. Këtë vit i kemi 17 kurse, sepse interesimi ka qenë i madh nga të dyja palët, profesorët dhe studentët, dhe sigurisht që zgjerimi i kurseve domethënë kërkon një punë pak më specifike, po ka qenë ardhur për ne dhe domethënë për të zgjeruar zgjedhjen gamën e zgjedhjes së studentëve, kemi përzgjedhur 17 kurse edhe në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar. Edhe është e madhe kjo gama e zgjedhjeve? Po, është jetëje më e madhe, sepse është shpërndarë për fakultetet Alketa, në fakultetet e ndryshme, varësisht si aplikojnë dhe profesorët, dhe sigurisht që kemi pas edhe një mundësi për të përzgjedhur nga aplikimet të mëdha, minimalisht 3-4 fish më shumë se sa numrit i kurseve të përzgjedhur ka qenë numri i aplikimeve, ka qenë praktikisht një numër rekord, sepse edhe profesorët ndërkombëtar bën një kombinim, një amalgam shumë mirë, edhe në zbatimin e strategjive bashkëkohore të mësimdhënies, po edhe të vendosjes së bazave për një bashkëpunim afatgjatë të ardhme në kuptimin e mësimdhënies, të projekteve të përbashkët të profesorëve apo të projekteve hulumtuese, ose është një zgjatim i bashkëpunimeve të mëhershme. Sido që tjetë, Universiteti i Prishtinës tenton që nëpërmjet këtyre në kuptimin vertikal, horizontal apo horizontal të vazhdojë rrjedhimin që ka në universitetet e tjera dhe të japi, domethënë, komponentin e ndërkombëtarizimit një frymarrje të veçantë në këtë sens. Dhe po vret edhe interesimi i gjithë atyre shteteve për të qenë pjesë e Universitetit Veror. Ndryshe, duket që Ministri i Arsimit dhe i Kulturës do të jenë në hapje. Flasin tash për këtë bashkëpunimet me Ministri, sa ju ka ndihmuar shteti për të organizuar një ngjarje që konsiderohet e madhe gjatë këtyre ditëve? Na ka ndihmuar, për cilët falenderoj Ministrin e Arsimit Bytyqi, Ministrin e Kulturës Gashi, Ministrin e punëve të jashtme, siç e thash zotin Pacolli, po ashtu falenderoj Rrugove që kemi, domethënë sponsor, po edhe nëse nuk harroj edhe një sponsor tjetër që kemi, të cilët na kanë ndihmuar shumë. Rëndësishme është të keni mjaftueshëm për të mirëpritur gjithë ata njerëz që vinë nga jashtë. Na kanë qendruar afër dhe kemi shkuar, sepse edhe kjo është një lloj diplomacie pastaj që kemi shkuar marrëveshje dhe na kanë ndihmuar Ministria e Arsimit me sigurimin e konvikteve dhe ushqimit përkatës dhe Ministria e Kulturës po ashtu me organizimin e aktiviteteve brenda dhe universitetit, si për shembull ekskursionet apo ndenjat kur janë mbledhërit apo jo kështu me radhë, dhe Ministria e Jashtme po ashtu edhe me studentët e tjerë, po edhe me aktivitete të tjera të brendshme. Kështu që domethënë na kanë qendruar afër dhe për këtë gjë i falenderojmë si çdo vit. Edhe shpresoj që do ta vazhdojmë bashkëpunimin më tutje, sepse është interesi i përbashkët. Edhe institucionet e Kosovës nuk janë aq të jo bashkëpunuese sa që duket ndonjëherë në jashtë. Sigurisht që nëse flet, domethënë me gjuhën e dur, nëse formulon kërkesat e dura, nuk janë të pavëmendshme, pavarësisht të lumit të madh punëve që kanë të ndaj këtyre elementeve. Sigurisht që Universiteti i Prishtinës është një aktor shumë i rëndësishëm në shoqëri dhe është i përfillshëm në sensin që kërkesat janë zyrtare dhe janë të merren parasysh për shkak të rolit që ka në shoqëri dhe për shkak të rolit historik edhe aktual dhe të ardhmen që pritet të ketë, por megjithatë mund të konstatoj që edhe në komunikimet janë të goxha, domethënë aktive dhe të gatshëm në kohë reale të përgjigjen kërkesave, gjë që flet shumë mirë për institucionet dhe për mënyrën se si i drejtojnë titullarët e vet. Mendoj që kjo është një praktikë e mirë në bashkëpunim institucional dhe mendojmë ta vazhdojmë këtë gjë. Besoj që shihet rezultatet, shikohen rezultatet në terren
edhe se është e Kosova, edhe Universiteti i Prishtinës, edhe arsimit paraqitet në mënyrën më të mirë të mundshme, dhe përpara partnerëve ndërkombëtar, po edhe studentëve tanë, sepse është një përvojë goxha ngazulluese në verë, para pushimeve, ose dikush ka bërë një ditë pushim, një kombinim midis njohurive të reja në një format interesant, pas këtyre komunikimeve ndërkombëtare. Me të vërtetë është një shkollë verore e mrekullueshme, besoj që studentët tanë do të shihen shumë. Dhe këtu keni përpara një studentet e Universitetit të Prishtinës, unë gjithmonë flas me nostalgji për Universitetin e Prishtinës. Po thuaj se përfundojmë këtë afatin e provimeve, jemi në fundin e provimeve të verës, pastaj na pret një shtatori nxehtë, pastaj edhe një fillim vit akademik, besoj i mbar në tetor. Për juve, Alkeda, paraprakisht më lejoni të them që për juve që jeni studentë, keni qenë studentë në Universitetin e Prishtinës, tashmë kemi hapur, është themeluar shoqata Alumni UP, domethënë atyre që kanë diplomuar në UP, dhe të keni mundësinë të regjistrohen aty. Dhe besoj që do të hapim një faqe re në kuptimin e aktiviteteve që do bëhen dhe për ata që kanë qenë pjesëtarë të Universitetit të Prishtinës, kanë qenë studentë të cilët mbajnë me krenari logon e tyre, mbajnë zemër dhe mbajnë kudo që shkojnë si juve. Mendoj që ky universitet ka pasur disa momente të vështira, po ka pasur poshtu, ka pasur momente lavdije të mëdha, dhe ne mendojmë edhe bashkë me stafin, me gjitha problemet e mundshme që ekzistojnë në një vend tranzicion, mendojmë që të kemi momente të lavdis, duke ridimensionuar rolin e universitetit në shoqëri, duke ofruar volontim cilësor, duke ofruar meselëndërë cilësore, duke ofruar një kompaktësi në vizionin e përbashkët të gjithë stafit si ku shkojmë. Nuk është e lehtë, domethënë, që të bëhen gjëra të tilla në një moment ku, domethënë, disa vlerat për shkak të tranzicionit dhe çështje tjera janë tronditur, po besoj që Universiteti i Prishtinës është në rrugën e duhur dhe neve na duhet edhe ndihma e juve që keni studiuar në Universitetin e Prishtinës për të regjistruar të alumni UP, për të na këshilluar dhe për të na treguar çfarë kërkohet më shumë nga ne, nga tregu i punës, po nga ana tjetër edhe për dhënë për universitetin, sepse vërteta është që domethënë ky shtet përfaqëson ka fytyrën në Universitetin e Prishtinës. Në secilin vend, në media, ju jeni figurë publike, po edhe në qeveri dhe në gjitha vendet tjera, në biznes, janë studentë në Universitetin e Prishtinës që kanë marrë, pavarësisht se domethënë pakënaqësisë për të marrë më shumë, për atë jemi të vetëdijshëm, kanë marrë diçka nga ky universitet, kanë marrë nga historia e tij dhe nga ai shpirt i pathyeshëm, po gjithmonë vizionar për të ecur përpara. Në këtë pikpamje, ideja jonë është që të organizojmë aktivitetet vazhdueshme me të mbajmë kontakte në funksion të tanishëm, po edhe të së ardhmes, me të gjitha ata që kanë qenë. Dhe bëjmë një lidhje të mirë midis të kaluarës, të tashmes dhe të ardhmes, në mënyrë që, domethënë, brenda shoqërisë roli i Universitetit të Prishtinës të rritet edhe më shumë se sa ka qenë, po plus edhe të vokohet për gjenerat e ardhshme. Tani e vërtetë është që pyetja juaj, jemi në një moment të provimeve pranuese, tashmë konkursi është shpallur dhe pas disa ditësh do të kemi, domethënë, provimin pranues për të marrë studentët e ri, besoj do të kemi edhe një afat shtesë në shtator, dhe jemi në poshtu në vlogun e punëve, edhe për çështje tjera që ka lidhje me angazhimin e stafit akademik dhe miratimin rregullor që avancojnë më tepër universitetin dhe me qëllimin që me 1 tetor të fillojë mësimi në mënyrë totale, domethënë dhe pa ndërprerje. Mos vonohet në kuptimin që 1 javë, 2 javë, 3 javë, mos ketë probleme të tilla, po me 1 tetor të fillojë mësimi me të gjitha stafin e angazhuar, me stafin e rregull, me orare dhe me gjitha gjërat, të cilat duken si gjëra bajate, po janë gjëra të cilat ne synojmë t'i bëjmë në mënyrën e duhur, sepse ka shumë rëndësi detaj në këto raste dhe mendojmë që do të jemi të përgatitur. Kjo puna e verës që është për shumicën e njerëzve, për ne pak më pak, sepse domethënë tani vjen gjeneratat e reja dhe duhet të regjistrohen dhe sigurisht që do t'i bëjmë vend edhe kjo është një moment shumë i mirë. Sa student do të pranoj si vjet UP-ja, po mendoj në vitin e ri akademik? Po nuk e kam shifrat për para vetës. Shifrat e sakta të flasin, po do me thënë janë një numër i konsiderueshëm i atyre që kanë përfunduar testin e maturës dhe në shumë departamente, në shumë fakultete. Do të pranoj disa mira, mendoj mbi 7.000. Dhe prapë se prapë do të jetë zgjedhja ideale për gjithë studentët. Universiteti i Prishtinës është zgjedhja e parë në Kosovë, nuk ka diskutim. Domethënë sepse posedon resurset, posedon traditën dhe kur Universiteti i Prishtinës jep një shans, një shenjë të ridimensionimit siç ka dhënë, dhe atëherë nuk ka diskutim fare, domethënë që ku të studiojnë. Edhe konkurrenca është e lartë, ne zgjedhim studentët më të mirë,
në shumicën e degëve, po të shikoni edhe statistikat që kanë aplikuar tashmë, vetëm me 2-3 ditë e para që kanë aplikuar, te kalohet numri atyre të cili do të pranohen realisht. Në disa programe nuk ka diskutim që mbyllet menjëherë ky diskurs, dhe zgjedhim studentët më të mirë dhe na mbetet neve për të ofruar shërbime më të mira, gjë që do të tentojmë ta bëjmë edhe në kuptimin e teknologjisë, sepse jemi duke investuar goxha shumë në drejtim, po edhe në kuptimin e atij momenti njerëzor që kur studenti vjen në universitet të gjejë shërbime të cilat janë profesionale, janë koreale, brenda mundësive, dhe po ashtu edhe mësimdhënia cilësore, sepse kjo është një gjë që na duhet edhe na mungon. Se ke fundit kjo është kryesorja, mësimdhënia cilësore. Padyshim, sepse ky është një gjë pazëvendësueshme, marrëdhënia profesor-student. Është gjë e cila është krijohet një amalgam aty, një moment në cilën ajo këndizet ajo shkëndia e mësimit dhe pastaj ne kemi të rinj të cilët janë shumë inteligjentë dhe mund të punojnë, por nëse ndizet ajo shkëndia, ajo është me rëndësi. Jo më kot studentët tanë jashtë kur dalin në shkëlqejnë, edhe nuk shkëlqejnë kot, po shkëlqejnë sepse domethënë kanë kapacitetet dhe të njëjtën punë që bëhet jashtë do të tentojmë ta bëjmë edhe neve këtu, duke i qëndruar afër, duke investuar në besim, në mirëbesim, në vlera, dhe duke arritur personin domethënë në një nivel tjetër njerëzor, jo vetëm në kuptimin e ekspertizës, dhe pastaj kur bëhet të dyja bashkë, ajo e njerëzishmja, besimi dhe ekspertiza, besojmë që do të nxjerrim kuadro shumë të mirë në e bukur do të ishte ta kemi edhe dikë të qeverisë këtu dhe pastaj të themi se ne po i përgatisim kuadrot, ja ku i keni ju tash për vendet e tyre të punës, sepse njeriu atë mendon, çdo njeri atë mendon, të kryej, të formohet intelektualisht dhe pastaj të gjejë një vend pune në treg. Logjika juaj është saktë në atë gjë, po që të them që nuk shkon gjithmonë në hap të njëjtë, domethënë në politikat qeveritare që i lidhen me politikën edhe si në vende tjera. Universiteti, duke ndryshuar mënyrën se si punon me studentët, duke ndryshuar brumin, duke i dhënë një formë tjetër, atëherë në kuptim ndryshon dhe shoqërinë, ndryshon votuesin për shembull, ndryshon qytetarin, apo ja, ndryshon ndërmarrësin e kështu me radhë. Kështu që ne do të tentojmë, nuk mund të themi që nuk kemi mbështetje nga qeveria. Të jemi sinqert. Sigurisht që nuk mund të diskutojmë gjatë rolin e qeverisë në raport me institucione tjera, sepse nuk jam këtu për këtë. Po jam në raport me qeverinë, nuk është se tani, në këtë moment, nuk është se s'kemi pas hasur me kuptim për këtë gjë. Kemi pasur takime me qeverinë dhe jemi duke ndërtuar disa projekte. Nuk po flas për Universitetin e Prishtinës, po flas për gjithë ata studentë që diplomohen dhe kërkojnë një vend pune. Po, diskutimi aty zgjatet më shumë. Çfarë do të them është që si universitet, shikoni kur ka ndryshime politike shumë shpeshta, nuk është shumë lehtë me gjetë stabilitet. Apo ja, nga ana tjetër ky stabilitet nganjëherë duhet me qenë të sfidues pak. Stabilitet por sfidim institucioneve, sepse mos më rënë në një gjumë. Pra, është vështirë me gjetë një ekuilibër midis të dyjave gjërave. Tani në këtë moment ku jemi në moment ku kemi një mbështetje nga qeveria dhe nga përgjithësi nga politika, sepse nuk ka mendoj që nuk ka një ndikim, nuk synon domosdoshmërisht një ndikim dhe kontroll në universitet, edhe kjo shihet në 2-3 vitet e fundit shumë qartë. Keni pavarësi. Po keni lloj pavarësie, tani një lloj pavarësie apo keni një pavarësi? Po s'mund të kesh një lloj pavarësie totale, sepse në kuptimin gjeneral të fjalës, sepse ne fondin marrim nga qeveria. Normale. Edhe kjo është një marrëdhënie e cila kërkon, domethënë është një marrëdhënie reciproke, ku kërkohet raportim, ku kërkohet si po i shpenzon fondet e normale. Ajo është një marrëdhënie normale midis dy partnerëve, të cilët nganjëherë kanë ulje ngritjet e veta për shkaqe se ata japin parat. Japin paratë taksapaguesve. Po them në ndërhyrjen brutale politike në universitet. Siç ka qenë, siç ka qenë, siç është folur gjatë. Unë jam prorektor i Universitetit të Prishtinës dhe mendoj që kjo ndërhyrje në këtë moment është minimale e mundshme, domethënë në shumë vite. Pra nga ana tjetër kemi në përgjithësi nga aspekti politik, nuk po them vetëm një segment apo tjetër. E dyta, kemi gatishmëri për të bashkëpunuar në projekte ndryshme. Domethënë bashkëpunimi me Universitetin e Prishtinës, me Universitetin Veror të Prishtinës është shumë i rëndësishëm në këtë drejtim dhe është një gur i mirë, po edhe në aspekte tjera. Kemi domethënë një derë të hapur nga qeveria për të ofruar projektet tona dhe do ta bëjmë gjë të tillë. Nuk po them që çdo gjë është ara flori, po them që domethënë jemi rrugëbar që ne të rrisim autonominë tonë, të rrisim llogaridhënien, nga ana tjetër të rrisim cilësinë në mësimdhënie dhe hulumtim. Këto janë ato gjërat kryesore, pllakat tektonike mbi të cilat do ta bazojmë punën dhe do të ecim përpara besoj. Deri tani jemi për mashallah, siç thuhet, ose jemi në rrugë të mirë tek e fundit, sepse kjo rruga e dijes është e pafundme, edhe kemi studentë që po shkëlqejnë, siç e thatë, kemi magjistra të mirë, doktor premtues, doktor shkencë premtues, do të ketë
një afat hapen kuotat për doktoratura si vjetë? Po, ajo afat zakonisht është në fund shtatorit. Në fund shtatorit, masi mbaroj niveli parë bachelor, niveli dytë master dhe doktorat. Jo në gjitha programet neve kemi doktorat, ashtu që çdo dorim të kishim. Sigurisht që në këtë pikpamje edhe sfidat edhe kufizimet që na ka vendosur udhëzimin administrativ për akreditimin e programeve janë të rëndësishme, po megjithatë në besoj në afat mesme në 3 deri në 5 vjet mendoj që ne do të kemi një universitet i cili do të ketë kompletuar shumicën e programeve në 3 nivelet, bachelor, master dhe doktorat. Atëherë, shumë suksese me Universitetin Veror dhe gjatë ditëve vijuse do të kemi sigurisht edhe lajme se sa student, si keni arritur, ç'a keni bërë, ç'a keni punuar, sa keni shetitur dhe të ke fundit sa përvoja keni shkëmbyer mes njëri tjetrit. Faleminderit shumë për ftesën dhe ne do të jemi të hapur edhe me mediat edhe me publikun për të informuar në kohë reale. Është interesim i madh i medias për të përcjellë Universitetin Veror, prandaj. Faleminderit që ishin në studio, profesor. Kam qenë në studio me profesor doktor Dashamir Bërxulli, ajo është prorektor për bashkëpunim ndërkombëtar në Universitetin e Prishtinës, Hasan Prishtina, të nderuar televizionist, folëm për Universitetin Veror ndërkombëtar që organizon Universiteti i Prishtinës. Kalojmë tani në një tjetër moment në Mëngjesit, një investim i para 2 vjetësh për rregullimin e shtratit Lumit i Ibër ka aktivizuar qytetin e Mitrovicës. Ajo pjesë e qytetit po shfrytëzohet nga banorët dhe jo vetëm për rekreacion. Zyrtarët komunal planifikojnë që ky projekt të zgjerohet edhe më tepër. Gazetari Ajon ka qenë atje dhe sjell detaje.